Përshëndetje nxënës së dashur. Un jam Bulza Kuqi, mësimdhënëse e kimisë. Sot do ta zhvillojmë një njësi të re për ju, materia dhe vetitë e saj. Në natyrë gjendet një numër i madh i trupave. Për shembull, këtu i kemi cekur disa: bonka, karrika, shkumsi, tavolina, lapsi, kripa, sheqeri dhe makina të ndryshme. Pra trupat në natyrë janë të ndërtuar nga materiale të ndryshme. Kemi të ndërtuar nga druri, kemi të ndërtuar nga porcelani, nga qelqi, plastika, metali, si dhe trupat të ndërtuar nga leshi. Pra gjithçka që na rrethon është e përbërë nga materia. Menimi e 687 ishte shkencëtari Isaac Newton, i cili ka theksuar se veçuria themelore e materjes është masa. Pra materia është çdo gjë që ka masë dhe z vend në hapësirë. Materia në natyrë është në lëvizje të pandërprerë dhe të përhershme. Gjatë lëvizjes së materies ndodhin ndryshime fizike dhe kimike. Masa e kësaj lëvizje është energjia, e cila është e pandashme nga materia. Tani do t'i njohim disa forma të lëvizjes së materies. Pra materia ka lëvizje mekanike, ka lëvizje të nxehtësisë, lëvizje të dritës, lëvizje elektrike, kimike, biologjike. Në jetën e përditshme, termi materie mund të përdorim edhe si lënd, për shembull, si lënd e fortë, si lënd e gaz, si lënd e ëmbël, metalike, plastike dhe si lënd helmuese. Forma konkrete e materies e cila ka përbërje dhe vetitë të caktuara quhet substancë. Tash kimia je përgjigje për shumë dukuri. Për shembull ndërto, përcakton përbërjen e natyrës dhe të trupave të saj, analizon mineralet dhe lëndët e ndryshme, ndihmon mjekësinë në ruajtjen e shëndetit, ndihmon bujkun në rritjen e produkteve ushqimore dhe i mbron ato, edukon të rinjët për ruajtjen e mjedisit. Pra tash kimia është e kudo ndodhur. Kimia analizon përbërjen e lëndëve dhe përfiton lëndë të reja nga to, për nevojat e njerëzimit. Të dashur nxënës, ky është angazhimi juaj dhe detyrat e juaja që do t'i përfundoni gjatë kësaj njësie mësimore. Faleminderit shumë për vëmendjen tuaj.